Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mas pari, pyetja e parë, a ke flajt mirë? Alla, është pyetje shumë e mirë që duhet mja bo se cili nga ne vetë vetës, po faleminderit, kam flajt mirë, me gjithse kur i kam këto intervistat, zakonisht angazhohë në pak ma shumë edhe pregatit në pak ma shumë edhe natyrisht që ndikon edhe në gjumë, po prapë se prapë loven për gjumë të mjaftoshëm. E, që kjo është, ma herët e përmendëm me erëzën në fillim ditës e nëndësin e ushqimit, që për krejt, gati për krejt gjendit shëndetsore, thuhet që burimi mundet me qenë të ushqimi. Po sa i përket trunit edhe shëndetit me ndorë, unë edhe vetë e kom pas rastin, dhe më thonë që kom pas një dy vjetë kom pas epilepsi, që një prej këshillave të para, të para, të doktorit ka qenë gjumi i rregullt, po jo vetëm sa i përket orëve, po neuropsikiatri jam tha që është me rëndësi edhe kur bjen me flajt, se është ndryshe me ra me flajt para orës 11, edhe mas orës 11 natës. Po, pikrisht, tani, njeriu, se cilin nga ne e ka nevoj për prej 7 deri në 9 orë gjumë, naturisht me kalimin e moshës kjo zvogluhet prej 7 deri në 8 orë, ndërsa të fëmijët e vegjël ata e kalojnë shumicën e kohës në gjumë, por kur i përmende ushqimin, pra ushqimi është njëra ndër gjërat themelore për mirëqenjen tonë shëndetësore, pas përveç ushqimit është janë edhe aktivitetet pra fizike, pra punë e rregullt, aktivitetet tjera fizike, hobit e ndryshme e tjera, dhe e treta është prej tyre pra njëti nivel vjen edhe gjumi. Pra, se cila nga këtu, në qovë se mungon të organizmi një i jonë, atëherë shkakton një lejqë regullimit ekosistemit, si po flasim në qështjet e natyres. Pra, në qovë se kësë sistem në shregullot, atëherë organizmi njëriut nuk mundet me pas mirëqenje të duhur. Sa i përket gjumit edhe pa gjumësis, une për veti një kodë gjatë e kom pasë si e kom qitë kokën një stek, më ka marë gjumi. Edhe besoj që shumica njëzve deri në moshën, deri në mezë moshë, e kanë qëtë, të më thonë, në qëtë mënyrë funksionojnë. Po, kur më ka përmendi, kush para disa viteve që s'më mundët me flejtë natën, më ka dokë shumë e qëdeqme. Edhe më ka dokë si sanë, jo i madhë, po prapë e qëdeqme, se gjithmonë kom flajtë. Po kur më ka ndodhë për herë të parë, mu, që mos me marë gjumi 2 orë në mramje, nga njëherë përshkak të kafes, nga njëherë përshkak të stresit, nga njëherë përshkak të zhurë mës jashtë, e kom po që nuk kishte ndjenë matë keqe dhe rëndest matë madhe psikologjike se mu silë e mu pështilë në krevatë, dhe kur e din që e ki një punë edhe plus ki nevoj për gjumë, për nuk të merë gjumi. Po, pikrisht, tani, soj për këtë probleme me gjumë, si pas disa studimeve në SBO, për shembol, ma te përse gjysep e njerëzve kam probleme me gjumë, nuk po them që ma te përse gjysa ka vuajnë nga pa gjumësia, por probleme me gjumë. Ndërso në përgjësi, se cili individ nga njëherë në jetë mundet me pas probleme me gjumë që ndërlidhen me stresin e momentit, një ditë, dy ditë dhe është e kaluashme, por pa gjumësia si pa gjumësi, më falni, është shtuar viteve të fundit, për shembull në Finland, si pas disa studimeve, është problemet ose pushimet mjekësore për shkak të pa gjumësisë, janë shtua 5 herë që nga viti 2010, prej viti 2010 dhe në vitin 2022. Dhe për shembull në Amerikë, si pas studimeve, 2% e bruto produktit të komtor, po humbke pikrish si pas soje pushimeve mjekësore,
që merren për shkak të pagjumësisë dhe në Evropë për shembull, sipas disa hulumtimeve rreth 500 miliard dollar humbin pikërisht si pasojë e problemit me gjumin. Dhe pushime mjekësore që vinë si rrjedhoi. Por tani të kthehemi tek ke edhe çështja e të rinjëve që problemi me pagjumësinë, domethënë vjen me kalimin e moshës. Janë disa studime më të reja që janë bërë që tregojnë që madje gjysma e të rinjëve, domethënë që janë në shkollën e mesme, pra prej moshës 15 deri në 18 vjeçare, kanë vuajnë nga problemet me gjumë dhe këtu në Finlandë është aktivizuar një sistem i posaçëm për t'i vetëdijsuar të rinjët për rëndësinë e gjumit, për arsye se pagjumësia nuk është një çështje domosdoshmërisht që është diçka problemi trashëguar, por është më tepër si një problematik e cila vjen nga faktorët të ndryshëm, sidomos tek të rinjë, për shembull është një çështje që në një farë mënyrë e vetë shkaktuar si pasojë e digitalizimit dhe kohës kaluar për shembull në internet ose mënyrave jo të rregullta, për shembull koha për me shkuar me flight, pastaj pirja e kafës edhe substancave tjera të cilat e ngrisin atë domethënë mundësinë për të pas probleme me gjumë. So, e përket pirjes kafës, për shembull, kam pas rast që kur kam pas me, sidomos me mësu për shkollë të mesme, për fakultet, ose kur kam pas në një punë, sa do kafe që kom pi, do më thonë, prapë se prapë më ka marë gjumi, po tash, do më thonë, në moshën 40 e diçka vjeqare, do më thonë, mas moshës 40 vjeqare, do më thonë, me pi kafe, do më thonë, dhvynë dikur redh 5-6 orë mas pirjes kafes, që me të marë gjumi, edhe në anë tjetë, sigurisht këtu ndikon edhe drita e kaltërt e ekraneve që i kemi gjithë të ditë ofër vetit, edhe nëse bi me flajt me telefon ofër kokës. Po, naturisht ka shumë faktor dhe me kalimin e moshës më bëhëm edhe ma të ndjeshëm saj përket qështje së gjumit, për arsye se një farë mënyre hargjohën ato energjit dhe më honë rekuperuese që i ka mundësit rekuperuese që i ka truri dhe naturisht që gjdo gjë ndikon në gjumin tonë dhe sugjerohet që së po këti dëmëhon mas orës 4 mos me përdur mo dëmëhon kafe ose qojnë cilat kanë kofein. Pastaj aktivitetet e fizike në mbrëmje para se me flajt dëmëhon qëfse dikush e ka princip me dalë me vrapu ose gjëra tjera, atëherë edhe ato janë të dëmshme. Pastaj ushqimi në mbrëmje për shembull mas orës 7 edhe ajo ndikon shumë në gjumë. Pastaj faktorët tjerë janë naturisht që stresi i vazhdueshëm, pra mos aftësia për me menaxhuar siç duhet stresin, pastaj ngarkesat e mëdha gjatë ditës, pra nëse nuk bën pauza, pastaj mos ushqyeshmëria rregull, pastaj oraret e në farë mënyre pa rregull të zgjimit edhe të shkurjes për të fjetër. Pra është sipas një shkencëtori që e ka studiuar çështjen e gjumit me dhjetra pra vite, pra me dekada, gjumi dëmëhon gjumi i mirë fillon pra në mëngjes. Dhe pse fillon në mëngjes, arsyeja është se dëmëhon në çdo gjë që ka bëjmë ne gjatë ditës ndikon pastaj në gjumin e natës. Dhe është shumë e rëndësishme që ne të flejmë mirë për arsye se gjumi ka shumë detyra. Ne mendojmë që ne flejmë, por në realitet flejmë, por truri ynë pikërisht gjatë në kohën e gjumit i kryen ato detyrat rikoperuese për organizmin.
Pra është një lloj mbushje e baterive të trurit. Gjersa gjatë ditës energjitë shpenzohen dhe në trurin tonë ekzistojnë depot caktuara në përqelizat cilat e mbajnë energjinë dhe pastaj e shfrytëzojnë gjatë ditës. Gjatë natës kur të flejmë ato depo mbushën sërish dhe përgatiten për ditën tjetër. Pastaj gjatë natës kur flejmë nga truri largohen toksinat e ndryshme të cilat mblidhen si pasojë e angazhimeve gjatë ditës. Pastaj çështjet të cilat i kemi përjetuar gjatë ditës, por nuk i kemi analizuar siç duhet, nuk i kemi procesuar, ato procesohen pikërisht gjatë natës, edhe kjo është arsyeja që gjërat që i bëjmë ditën, ndoshta edhe i shohim në ëndër për arsye se truri i proceson ato gjëra. Pastaj rëndësia tjetër e gjumit është edhe në ndikimin në çështjen e memorjes, pra gjatë gjumit, gjatë natës, gjërat cilat i kemi mësuar gjatë ditës për shembull tek studentat, nxënësat, atëherë ato memorohen në atë memorjen e afatgjatë, do të thonë pikërisht nota është ajo i cili e cila e shtyn gjërat në vendet e caktuara dhe cilat mundemi të përdorim për më vonë. Në anën tjetër, në qoftë se kemi një gjumë të çrregullt dhe nuk flajmi mirë, atëherë natyrisht që gjitha këto mungojnë dhe kemi në mëngjes kemi një lodhje të tepruar, e cila pastaj natyrisht që ndikon edhe në koncentrimin tonë, në vëmendjen tonë, në aftësinë për të punuar, ndikon edhe në raportet ndërnjerëzore për arsye se jemi më të ndjeshëm me reaguar, më të nervozuar dhe domethënë ka dëme shumë të mëdha, madje një e pesta e aksidenteve të komunikacionit ndodhin pikërisht si pasojë e gjumit të keq, domethënë që dëmohon për që ka flajt kesh personi. Si pas një hullum timi, vetëm edhe këtë peceki, një not e pa gjumë është sikur të jetë individin në ndikim të alkoholit në 0,6%. Apo, Po. sa i përket atyre që thonë 0,6, do më thënë një natë pa gjumë. Po, 0,6, po. Okej, sa i përket njerëzve që mendojnë që qatë burgjin që jalojnë vetit për gjumë gjatë 5 ditëve t'javës që mundën me e shpagu në vikend, se ka disa që mendojnë ashtu që ato orë që i lojnë pa flajt gjatë ditëve t'javës, hajtë se i kthejmë në vikend flajt 12 orës e 13, ose i rikuperoj që ato që i kom hup gjatë javës. Po, natyrisht që në fa mënyre, Zoti e kalon e ka kriju trupin të në atë mënyrë aqë perfekte sa që egzistojnë edhe këto mundësit e rikoperimit të gjërave dhe të këthimit, e harrova pore një faktor shumë të rëndësishme e potencue, që ndërlidhet me gjumin, është çështja e imunitetit të organizmit, pra në që se nuk flejmë i mirë, atëherë imuniteti ju në bjenë dhe kjo kondi kemë shumë të madhë edhe në smundjet e përdeqme, me infekcionet, me bakterje, me viruse dhe me gjëra tjera. Pastaj mungesa e gjumit ndikon edhe në pulsin, në tensionin e gjakut, në smundjet e ndryshme kardiovaskulore, në problemet me mushkëri dhe gjëra tjera. Pra është një tërsi shumë e madhe që ndikon gjumi. Ndërsa sa i këpërket, sa i dëmehon, ne i thojmë këtu bërgjë i gjumit, une nuk be, be natyrisht që bërgjë mund të kthehet edhe në vikend, por nuk besoj që trurin tonë në asnjë mënyrë duhet ta shndrojmë në një farë mënyrë bonke që i jap kredi dhe merr edhe lohën kredia të banka për arsye se truri është shumë e rëndësishme që të kemi rregull. Pra, truri dënë që ne, për arsye se në sistem nervor, ne flasim për një orë të gjumit.
dhe ajo ora e gjumit është e përcaktuar në bazë ligjeve të natyrës që nota është për gjumë ora 10-11 dhe deri në mëngjes. Dhe këtë gjumë nuk mund ta kompenzoj asgjë. Dhe dëmet që shkaktohen për shembull gjatë një jave me gjumë të pakt nuk mund të kompenzohen, ato kompenzohen fizikisht se flan 3-4 orë më shumë për shembull ose 5-6 orë gjatë vikendit, por në aspektin fiziologjik edhe në përgjithësi biologjik të funksionimit të trurit, dëmet shkaktohen. Dhe njëra ndër shkaqet e depresionit është pikërisht pagjumësia, sipas hulumtimeve nga depresioni, domethënë rreziku për të vuajtur nga depresioni shtohet 10 herë tek njerëzit të cilët vuajnë nga pagjumësia. Natyrisht që edhe çështjen e epilepsisë që e përmende më herët, unë përgëzoj shumë për atë që je vetvetja dhe flet hotas për gjërat që secili nga ne i kemi, dikush prej zemrës, dikush prej gjërave të tjera, dhe natyrisht që edhe për çdo smundje tjetër, domethënë gjumi është njëri ndër aktivizuesit e atyre problemeve. Është shumë e rëndësishme të dihet edhe që ekzistojnë edhe disa faktorë fizik që domethënë që ndikojnë ose smundje somatike që ndikojnë në cilësinë e gjumit. Për shembull është një domethënë apnea, domethënë është një lloj ndalje e frymës gjatë gjumit, domethënë që janë ndalje të shkurtra. Pastaj domethënë kërhotja gjatë gjumit që këto ndikojnë dyja, për shembull çështja mbi peshës, pastaj smundjet e mushkërive, COPD-ja, smundjet e zemrës, edhe çështje të tjera, smundjet fizike, dhimbjet e ndryshme, cilat natyrisht që e dëmtojnë ose e pengojnë gjumin e mirë. Dhe si rrjedhoi, në qoftë se dëshirojmë ta trajtojmë gjumin në mënyrë të mirëfillt, atëherë duhet së pari të bëhet një analizë e gjerë faktorëve të cilët ndikojnë në pagjumësi dhe pastaj të fillojmë trajtimin e pagjumësisë. E sa i përket atyre që e trajtojnë si e përmendë Amerikën, ata e kanë zakon, do të thonë kanë zakon për dorimin e hapave shumë, por kjo kulturë fatkesisht është përndarë në këtë botën, ndoshta edhe për shkak të ndikimit pop kulturës, të filmave dhe që i shohim gjithmonë që influencohemi pe pop kulturës që na vjen pe Amerikës, po është një farë kulturë anglosaksone që bazohen shumë në hapa. E ata që marrin hapa për me flajt, dhe më thonë, ndikon kjo negativisht në ciklet e gjumit ose në ritmin cirkardian? Po, soj përket deshta të përmendi edhe për arsye se po më vinë në mendje gjatë bisedës edhe faktor tjerë, për shembull këto smundjet, për shembull neuropsikiatrike ose çrregullimet, për shembull me ADHD ose me autizëm edhe me domethënë çrregullime të tjera, edhe këto ndikojnë tek gjumi, sidomos tek të rinjit, dhe në këtë aspekt, për shembull kur po flasim për borna, tani melatonina është njëra ndër bornat, dhe me honë që është hormon i organizmit njeriut që prodhohet dhe pikrish që ndikon në atë ritmin sirkadian, dhe në këtë, kjo dhe me honë nuk është diçka që dhe me honë është një mënyrë ose tjetër e dëmshme për organizmin, në që se përdoret natyresht me kohë caktuar dhe në periudat caktuara. Por në qëfë se mendojmë për trajtimin e pagjumësisë, atëhere, si pas gjitha studimeve, trajtimi me medikamente për kohë më të gjatë se për shembull se 2 javë, vesa e përkeqëson problemin me gjumë. Pra është një problematikë shumë e madhe me këtyre, me përdorimin e bornave që janë tamon pikrisht për të ndikuar në fjetjen, por edhe në thellësinë e gjumit, për arsye se gjumi ka
katër foza dhe pikrisht ai gjumi, pjesa e gjumit të fillësht, ajo më e rëndësishmja për gjithë organizmin dhe të shumë njerëz ajo pjesë mungon. Dhe tani në që fse njerëzit përdorin për shambull diazepoma ose përdorin borna tjera cilat shka dhe me honë të asjelin një farë loj gjumi, ato në afat ma gjotë shkaktojnë edhe në varësi edhe shkaktojnë toleransën, por edhe e shkatrojnë pikrisht që gjumin e fel, pro kemi një gjumë artificial i cili nuk e bënë atë këthimin e trurit në një gjendje normale gjatë natës, për arsye se një farë mënyre gjumi është si një loj makin lorje për trurin gjatë natës. Pra, ne duhet të mundohemi sa më tepër që me gjërat të tjera, dhe me honë jo me medikamentoze, ta korrigjojmë gjumin duke hullumtuar shkaktarë që e kanë shkaktuar gjumin, për arsyrë se në shumicën e rosteve ekzistojnë faktorë të caktuar të cilat na i shkaktojnë pa gjumësin. Faleminderit shumë, zotëni Aliu, për krejt këto informata, po më do këtë mbulum këgja shumë, edhe për i shumë aspekteve dhe që kanë pasë që ka me përfitu shikus tonë prej i kësaj bisede. Shumë faleminderit e kalof zhe një ditë shumë të mirë, faleminderit edhe njerë për kontributin e ju. Shumë faleminderit për ju dhe për mundësin që po ma japni. Gjithat mirë. Knasia është e jona edhe privilegjë.